Menjëherë po e kalojmë linjën tek Ardioani, do të shkojmë në kryeqytet së bashku me Luan Hasanaj nga Let's Do It Kosova, ta pastrojmë Kosovën, do të flasin në lidhje direkte së bashku me Ardioanin. Unë po e kaloj linjën direkt atje dhe të marrim informacionet cilat po përgatitet Ardioani të servoj për publikun tonë, ndërsa rikthehemi pas pak në studio. Ardian? Mirë me nxesi Shqipe për juve, mirë me nxesi edhe për ju miqë të Klan Kosovës. Zakonisht në rubrikën trafik, çdo të hën, flasim në lidhe me telashet cilat rëndojnë trafikun, por kësaj radhe do të flasim më shumë për një vend i cili është bërë deponi e mbeturinave. Gjindemi pran ambasadës amerikane, këtu së bashku me zotrin Luan Hasanaj, njëkohësisht kryetar i organizatës të pastrojmë Kosovën, një njeri i cili nuk lodhët së punuari në të mirë të vendit. Zotri Hasanaj, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, përshëndetje për juve dhe shikuesit. Zotri Hasanaj, gjindemi në këtë vend, po duket është në mes të Prishtinës edhe është krijuar një mbeturi, një deponi e mbeturinave, si e shihni ju këtë gjë? Po me të vërtetë është për të ardhur keq që po vazhdojmë përballemi me probleme të tilla dhe as më pak po imagjinoni jemi në hyrjedalit të Prishtinës në një prej zonave e cila është shumë e frekuentuar prej makinave që vijnë këtu dhe dalin afër ambasadës amerikane, thatë edhe ju, dhe një lokacion i cili është ndëruar në deponi ilegale para syve të gjithëve. Në mes të ditës, do të shumë herë kemi parë këtu, madje kemi edhe fotografi të kamionëve të cilët vinë pa i penguar askush dhe e krijojnë këtë pamje të cilën ne po e shohim. Pra është më të vërtetë për të ardhur keq që nuk reagohet për t'i parandaluar këto që po ndodhen, pra shumë e thjesht. Pra mjafton që inspektorët dhe institucionet tjera përgjithse ta bëjnë punën e vet dhe ne nuk do ta shihnim këtë pamje siç është kështu. Po çka të bëjmë? Është kjo realiteti jonë që po jetojmë, jo vetëm në Prishtinë, po edhe në shumë komuna tjera të Kosovës. Ne vazhdojmë përballemi me krijim të rregull të deponive ilegale, pra mira tonë mbetje ndërtimore, po edhe mbetje tjera ne i shohim që përfundojnë në përhapësira publike. Pra kjo zonë ku jemi këtu, pra është hapësirës pronë me sa e di e shtetit, dhe për derisa shteti nuk reagon për të rujt, për të kujdesur për të, atëherë bëhet kjo deponi dhe qytetarët dhe personat e pandërgjegjshëm sillen kështu siç po sillen. Zotri Hasanaj, me qenë se e potencuat edhe ju jemi në mes qytetit, me sa duket mungojnë edhe bordurat për rreth rrugës pikërisht në këtë vend, a mendoni se edhe kjo mund të jetë një lehtësim për ata që duan t'i gjuajnë beturinat? Po, absolutisht, vetëm për faktin që kur është rregullu kjo rrugë, nuk është vazhdua ansori, apo bordura është mundësuar që fizikisht të vinë këtu makinat, kamionet dhe të hudhin bërlogun. Pra, vetëm si kur të vazhdua pak metra më shumë, pa mundësimi fizik i automjetëve dhe për të kaluar këtu, kjo situatë sigurisht që nuk do të ishte, sepse kemi shembuj të shumtë në lokacionet të cilat janë pastruar, në aksionet të shumtë të organizatës sonë, mirë po dhe të vetë komunave, aty ku janë marë për bazë rekomandimet tona dhe është vendosur rrethoja, apo në disa vend janë vendosur edhe kamerat, aty vazhdojnë me qenë pastër. Pra, duhet të ketë pak, të jemi pak më kreativ, po mendoj kur organizojmë aktivitetet e pastrimit e posaçërisht komunat kur i bëjnë ato tenderat e veta të rregullta që i kontraktojnë kompanitë për eliminimin e deponive ilegale, nuk parashihen mandej aktivitete shtesë. Dhe ne shumë herë ju kemi kërkuar komunës, e në këtë rast edhe komunës Prishtinës, disa herë madje i kemi dërguar edhe shkresa, edhe kërkesa me rekomandime të qarta, ku i kemi thënë që krahas pastrimit të deponive ilegale, i cili është i përvetshëm, dhe disa elementet të tjera të cilat janë disa investimit të cilat nuk janë të kushtushme, mirë po që kishin me ndiku në mas të madhe për përmirësimin e situatës. Dhe qëfar po ndodhë? Po vazhdohet me avazin e njëjtë, do të organizohet pastrimi, largohen deponit ilegale prej lokacioneve dhe caktuara, dhe me atë hapsir me tutje nuk merët askush. Pra ne kemi kërku shumë që duhet të mbjellën droj, pra kryesisht e thashtë edhe në fillim të kësaj bisede që
mbeturinat ne I shohim në përhapësira publike. Pra, prona private është shumë e pastër, pra ruhet në fanatizëm për qytetarëve. Mirë, po sa po kalojmë në pronën publike, atëherë vazhdojnë pakujdesia. Dhe çfarë duhet ndodhë? Pra, këto hapësira publike, si që është kjo këtu, po edhe shumë e shumë tjera, duhet t'ju kthehen në një mënyrë ose tjetrën qytetarëve në shfrytëzim. Pra qytetarë, ato zona duhet të gjelbrohen, duhet të krijohen parqe aty dhe jo ajo çfarë ndodh. Ne çfarë shohim në hapësirë publike? Shohim ndërtime, ndërtime pa asnjë kriter madje dhe qytetarë duke e parë këtë papërgjegjësinë se mund thoja të institucioneve për të kujdesur për hapësirën publike, atëherë ata veprojnë me papërgjegjësi, pra nuk ja ka frikën askush askuj. Ne kemi një komunitet, nëse mund t'i them, të disa taksistëve, të cilët veprojnë në për Prishtinë, po dhe në qytetet e tjera, dhe ka shi pak mjetëve financiare, se cili që demolën dishka në shtëpi apo në biznes, ata vinë me kamionin e tyre, e marrin atë bërlok dhe ku e dërgojnë? E dërgojnë në hapësira si kjo dhe shumë e shumë tjera të cilat I kemi në Kosovë. Zotri Hasanaj, para disa ditëve kemi parë një video përmes Facebookut e cila pothuaj se zhbohu virale në gjithë Kosovën, dukeni ju me bashkëpunëtorët e juaj duke pastru një lum në Istog. Çka mund na thoni sa për sa vite ka qëndruar ai lum ashtu edhe sa e vështirë ishte me pastru atë lum? Po, ne ishim tek ura e gurit në fshatin Zalç të komunës e Istogut, pra është një ur historike, pra e shekullit 16, për mbi 500 vjet, e cila ka shumë domethënie për vendin tonë, sepse është ure ndërtuar në kohën e perandorisë Osmane, një ure cila I ka lidhur disa pjeste të Istogut, dhe fatkeqësisht e shëndruar në një lokacion ku ishin grumbulluar një numër I madh I mbetjeve të cilat janë bartur nga lumi I Stog, por edhe disa të tjera të cilat janë hudh prej komunitetit. Absolutisht, sepse ishte një grumbull I madh I mbeturinave aty, ishte edhe hapësira si hapësirë goxha problematike me intervenu, pra ne së bashku me komunën e Istogut kemi organizu pastrimin e saj, është arë një kompani e cila është kontraktuar prej komunës e cila ka larguar ato mbetje të mëdha. Pra e larguar diku 9 kamion që janë ofër 100 kubik mbetje prej aty, mirë po sfida më e madhe kanë qenë harqet. Pra, poshtë harqeve, ato porta të cilat I ka, janë disa porta të cilat I ka ura, ato ishin të mbushura poshtë saj me mbeturina, gjë që e pa mundëson të kalimin normal të ujtë atë. Dhe probleme I madhë ka qenë që ne jemi detyru të futemi në ujë dhe të shkojmë poshtë urës dhe me duar tona të largojmë mbetjet për të liruar ujnë që të kaloj poshtë atyre portave. Mirë po ishte një knasësi shumë e madhe sepse ai vend u transformua pothuajse nga një zonë e cila ishte stërmbushur me bërllog, tani më aty është shumë pastër, është një zonë që mundesh me shku tani edhe me qendru, madje kishim shumë falënderime edhe prej banorëve, po edhe prej peshkatarëve të cilët peshkojnë aty, na thonin që ne nuk e kishim pamundur për të peshku sepse aty ishte mbushur mandej me shumë mbetje të ndryshme, të cilat pa kujdesshëm janë hudhur edhe prej komunitetit të banorëve që jeton përgjatë rrjedhës së lumit I Stog. Pra ishte një aksion që zgjati dikon 5-6 orë, ishte një grup jo I madh I personave të cilët u angazhuan, sepse po e dini që edhe pandemia na ka pamundsu ato aksionet masive të cilat ne njihemi, mirë po një numër prej dikon afër 20 personave së bashku me kompaninë Shkëmbi dhe komunën I Stogut për 5-6 ore transformu ma të zonë. Është jashtëzakonisht një ndjenjë mirë, sepse jap motiv, jap pozitivitet, dhe nga ai rast aty ne kemi pa që shpërndar shumë ajo video dhe fotografi, dhe madje më një herë na kanë dërgu shumë njerëz fotografi të cilat kanë fillu dhe ata vetë të angazhohen, pra në fakt misioni kryesor dhe qëllimi kryesor I të gjitha këtyre aksioneve është që të inspirojnë të tjerë që të angazhohen për të kontribuar në përmirësimin e situatës mjedisore dhe ne jemi shumë të lumtur që kanë fillu disa grupe edhe tjera të angazhohen, sigurisht që nuk është hiç e lehtë, mirë po ne themi është shumë e thjeshtë. Bëhemi bashkë,
shkojmë të lokacionet e cilat janë të ndotura dhe prej aty edhe pastrojmë edhe protestojmë. Sepse edhe kjo është një farë proteste në vete e cila I targeton edhe institucionet mirë për edhe atë pjesën e qytetarëve të cilat nuk janë të vetëdijshëm për dëmin e madhë që e shkaktojnë kur ata I hudhin mbeturinat në lëm, kur ata I hudhin mbeturinat në përhapsira publike, pra kjo ndikon mandejt direkt edhe në shëndetin e vetë qytetarëve. Mirë po, po them që këto fushata, këto aksione, sa do pak ndikojnë që në një kohë të filloj ndryshimi I qasjes e njerëzve ndaj mjedisit ku ne jetojmë. Zotri Hasanaj, ishte kënaqësi, kjo ishte intervista për Klan Kosovën. Faleminderit shumë, faleminderit edhe juve për mundësinë. Shqipe, kjo ishte pra intervista me zotrin Luan Hasanaj, ku biseduam për deponitë të ndryshme që gjinden në për Kosovë, konkretisht folë më shumë për këtë rastin që është ofër ambasadës amerikane apo pranë varrezave serbe në Dragodan. Për më shumë linja për ju në studio.